për shkak të situatës së rënduar nga rreshjet e shiut në drejtimin e prefektit të qarkut Durrës, Roland Nasto, u zhvillua sot takimi i Komisionit të Mbrojtjes Civile me masa të plota sipas protokolleve anti-Covid, me një numër të reduktuar antarësh. Në takim morën pjesë kryetari i Këshillit të qarkut në Durrës, Alfred Mullaraj, kryetaria e bashkisë Emiriana Sako, kryetari i bashkisë Kruj Artur Bushi, kryetari i bashkisë Shijak Elton Arbana, zëvëns drejtori i përgjithshëm i policisë së Durrësit, drejtori ndërmarrjes së ujësielësit dhe kullimit Elton Varaku, drejtoresha e njësisë vendore në kujdesin shëndetësor Aurora Hyka, sekretari përgjithshëm i prefekturës si dhe përgjegjësi i sektorit të emergjencave civile. Prefekti kërkoi nga të pranishmit informacion për situatën aktuale në qark, vlerësimin e zonave të riskut, rritjen dhe forcimin e kapaciteteve njerëzore e logjistike, si dhe bashkëpunim ndërmjet institucioneve. Prefekti bëri një analizë të mbledhur të situatës në qarkun e Durrësit gjatë orëve të fundit, ku, si pasoj, e rreshjeve të mëdha ka pasur vërshim të lumenjve. Kjo mbledhje sot bëhet edhe për të njohur më mirë me raportet e juaja dhe në një problematikë që kemi pasur. Mund të themi që si qarkë, gjithë situata është monitoruar në mënyrë perfekte, duke filluar nga kryetarët e bashkive, nga drejtë të ndërmarrje, nga policia, në bashkëpunimi me institucione. Kam bërë të mundur që neve ta kemi situatën në dorë, ta shikojmë, ta kontrollojmë, të japim si duhet ndihmën e durë të atyre banorëve ku ka hyrë ujë në oborët e shtëpive. Ai u shpreh se është ndërhyrë menjëherë për evakuimin e banorëve në ato zona të rrezikshme. Të evakuar kemi vetëm 11 persona, cilët janë marrë dhe janë çuar në tarqesën e Ministrisë së Mbrojtjes, duke u dhënë gjitha masat e duhura për sa i përket evakuimit. Prefekti u kërkoi të pranishmëve të jenë të kujdesshëm me vlerësimin e riskut, ndjekje në mënyrë fanatike të buletineve meteorologjike, rritjen e bashkëpunimit ndërmjet institucioneve, sidomos me njësitë administrative të cilat paraqesin rrezik në territoret e tyre, komunikimin me banorët në nevojë për të dhënë ndihmën e duhur me qëllim shmangjen e çdo premise për ngjarje emergjence. Që deri tash nuk kemi pasur probleme me njerëz. Kjo është nga më kryesore. Mund të kemi një minimale shumë të vogël të shtëpive të cilat i ka hyrë ujë në oborë dhe po marrim masa që edhe nëse do të kemi të dalë së erëzenit apo të ishni në shtrade dhe për të futur në shtëpitë tyre, me njëherë evakuimin ne po i bëjmë gati me të gjithë grupet dhe të gjithë njësitë administrative. Prefekti kërkoi të rritet intensiteti i punës së grupeve në teren për ditët e ardhshme, pasi sipas parashikimeve priten rreshje me intensitet të lartë dhe do të arrijnë pikun e tyre në ditët në vijim. Mund të themi që këto dy ditë të fundit do të kemi rreshje me intensitet të lartë, siç do mendohet puna që kemi filluar do të jetë akoma më e organizuar, më e mirë dhe intensiteti i punës do të shtohet më shumë për ta pasur gjithmonë në kontroll situatën. Se mendohet që ditët që vijnë do të jetë piku i rreshjeve.